Dashi. Kjo periudhë rezulton të jetë mjaft e mirë dhe hyjetja në favorin tuaj. Në ambientin e punës duhet të përpiqeni të gjeni kompromis me kolegët. Demi. Do të keni mundësi të përmbushni objektivat tuaja. Në ambientin e punës do të thoni gjërat e duhura në momentin e duhur, duke u ngritur në detyrë. Binjakët. Pal një lajmje pozitiv që do të merrni sot, do të keni më shumë siguri në vetvete. Në aspektin afektiv, partneri juaj do t'ju kërkojë të kaloni disa pushime të shkurtra së bashku. Gaforia. Diçka nuk do të shkojë mirë në ambientin tuaj familjar. Në ambientin e punës do të kaloni një ditë mjaft impenjative e plot të reja. Në aspektin afektiv, marrëdhënia juaj me partnerin duhet jetuar me më shumë intensitet. Luani. Duhet evitoni së kundërshtuari personat që ju rrethojnë. Në aspektin privat do të shikoni gjërat nga një tjetër këndvështrim. Në aspektin afektiv, duhet të jeni më tolerant. Virgjëresha. Do të keni një dëshirë mjaft të madhe për t'ju treguar të tjerëve ato që mendoni, por hyjet ju këshillojnë të zgjidhni fjalët e duhura. Ju pret një mbrëmje e këndshme në aspektin afektiv. Peshorja. Gjatë së sotme hyjet ju urtojnë të jeni më të arsyeshëm në gjykimet tuaja. Në ambientin e punës do të jeni shumë të saktë, duke mos lënë asgjë të shpëtojë. Në aspektin afektiv, do të shkoni mirë me partnerin. Akrepi. Do të keni mundësi të përmbushni disa nga dëshirat tuaja dhe kjo gjë do t'ju bëjë mjaft entuziast. Në ambientin e punës do të fitoni simpatinë e një kolegu. Në aspektin afektiv do të kërkoni një vend të qetë për të pushuar. Shigjetari. Do të largoni prej vetes suaj personat negativ. Në ambientin e punës do të përfitoni nga një situatë që e konsideroni të përfunduar. Në aspektin afektiv do të ndjeni nevojën e një miku të vjetër. Briciapi. Sot në ambientin e punës do të keni shumë besim tek dikush i cili do t'ju ndihmojë në një situatë delikate. Në aspektin afektiv mos tentoni të impononi partnerit idet tuaja. Ujori. Gjatë ditës së sotme hyjet ju këshillojnë të ndryshoni gjithçka nëse jeni në kërkim të një raporti të ri. Në ambientin e punës, suksesi i arritur do t'ju bëjë më të vendosur në objektivat tuaja. Peshqit. Në ambientin e punës do të jeni autonom dhe nuk do të keni nevojë për askënd. Në aspektin afektiv, duhet të tregoheni dinamik në disa raste. Kujdes.